Çështja e leadershipit të operacioneve që po kryhen kundër Libis ka shkaktuar mosmarrveshje mes forcave të koalicionit ndërkombëtar. Sulmet ushtarake të ndërmarra deri tani u kryen në drejtimin e komandës amerikane, por Italia kërkon kalimin me shpejtësi të komandës në mbikëqyrjen e NATO-s. Nëse nuk do të arrihet një marrëveshje, ajo ka premtuar se do të marrë në konsiderat ngritjen e një komandoje të veçantë kombëtare për menaxhimin e aktivitetit të komandimit dhe kontrollit të operacioneve. Në të kundërt, ministri i jashtëm Franco Frattini kërcënoi të rimarë kontrollin e 7 bazave të Italisë të vona në dispozicion për misionin. Në mbështetje të kërkesës italiane, janë shprehur Luksemburgu, Belgjika, Danimarka dhe Rumania, ndërsa Franca ka mbajtur një qëndrim të pandryshueshëm për këtë çështje. Ministri i jashtëm Alain Juppé deklaroi se ditët e ardhshme Alianca është gati të mbështesë koalicionin, por nuk përmendi fjalën koordinim dhe theksoi se operacionet nën flamurin e NATO-s nuk do të jenë të mirëpritura nga vendet arabe. Jemi në një operacion që e deshën Kombet e Bashkuara, i zbatuar nga një koalicion ad hoc, për të cilin NATO mund të jepte mbështetjen e saj, deklaroi gjenerali francez Philippe Pontier, zëdhënës i Ministrisë së Mbrojtjes. Për momentin, me që ekziston një koalicion ndërkombëtar i krijuar jo vetëm nga vendet europiane dhe anëtarë të NATO-s, por edhe nga vendet arabe, duket se koalicioni do të vazhdojë, tha ministri i jashtëm spanjoll Trinidad Jimenez, pa përjashtuar një rol mbështetës të NATO-s. Mosmarrveshja ka sjellë edhe pasojat e para. Derisa të sqarohet çështja e komandës, Norvegjia njoftoi pezullimin e pjesëmarrjeve në operacionet ushtarake, ndërsa kishte dërguar 6 avion bombardues F-16 të dislokuar në mesdhe. Edhe Shtetet e Bashkuara janë gati të bëjnë hapin prapa. Presidenti Obama është shprehur i gatshëm për dorëzimin e përgjegjësive tek Alianca. NATO do të përfshihet në koordinimin për t'u përgjigjur rezolutës 1973 të OKB-s, që ka autorizuar ndërhyrjen në Libi. Kjo do të jetë çështje ditësh, jo javësh, tha Obama.